Të ndëruar shikues në këta hapsir të intervistës, do të ndalemi pikrisht në ato qëfar po ndodhë në selin e partijës demokratike. Do të diskutujmë gjërstisht për gjitha me sekretarin organizativ të partijës demokratike, një erësh deputet i saj, Zotin Flamur Hoxha, mirë mbrama, mirë se erdët. Mirë mbrama, farën dhe të Hoxha, pyetja është shumë konkrete, shumë e drejt për drejt, qëfar po ndodhë në partijën demokratike, ka ludime që po bunkerizohet, po izolohet, dyret e mbyllur, realisht qëfar që po ndodhë në të? Në fakt, uh, unë kam thënë edhe në qëndrim tim që kam bajtur dhe kam transmituar edhe në studion të uaj, pyëtja uh, ju ka një, si pas me ka një përgjigje shteru, ose ajo që dhe cila tashmë është fakt, që partia demokratike nuk është e bunkerizuar, përkërisht është levizja e cila njësim bas datës në në shtatorët që kërkoj që të bëjë partia dërmatike një bunker për një vendim në ngratë e cili u morë nga shtetë e bashkuar Amerikës. Pra është një levizit cila në këtë muaj ka bërë, të themi, atë që përshohim në gjitho dhe këtë të Shqipëris, apo në antarësin me të cila ato kanë komunikuar dhe kanë qenë në kontakt, ka si e le themi një klim destruktive të antarësis apo të partiz demokratike, për të cilë ndoshta tashtë më, unë më që është e kaluar dhe ndoshta edhe në datën që ju jo thonin nuk do, dhe, nuk do, dhe dhe zgjë, do e të dhezgjë, do jetë thjesht një, e, një, një ditë nërmaje. Në datë në të djenarë për thonë ju, nuk do të dhezgjë. Apsuratisht dhe nuk ka, sepse partia demokratike nuk është parti e ultimatumeve, nuk është parti demokratike e dhunës, për të cilën historië në të të rritë vite ka të nuk që asë një herë. Nuk është e u që, her... që do të këtë dhunë. Dhe ndë një herë kriot edhe perceptimi që uh, ju duke e theksuar ka shumë e dhunës, ja, absurdisht... e ksa, duke sikur, uh, Indzis një ata që ta ushtrojnë dhunë, në fakt, bështecit e Zotit Berisha nuk e kanë shprehu që të të këtë dhunë. Jo, ata janë shprehu nuk, që të tjetë protest pajësore. Pikrish për, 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 për këte, ne po themi sepse ju e në fillim të intervjistës, të thatë që e këni këtër partijet e vëjtë pra, një bunker. Pra, është krijuar përceptimi që po bunkerizohet, po izolohet, këtë pyeta. Pra, që farë pëndodhë? Partia demokratike është në funksion dhe në partinë demokratike në zyrat përkacek përmërësisht funksionet që kanë të gjithë pjesa e, e, e sekretaratëve dhe pjesa e funksionet e partijës demokratike. Në këtë rast, unë do të anisë nga jo që për të cilën është një një cuar një protest pikrisht tek partijës demokratike, e cila ndoshta për këtë arsuje ju, që atë këture, jo vetëm ju, po gjithë media, po e transmiton si një bunkerizim të partijës demokratike. Partijës demokratike është, hapë është për dhe të, të hapër për të gjithë. Pëse e mbëllër dyrë? Sepse e ka thënë edhe sekretari për të gjithëshme, edhe dhe unë po e shosë sepse nuk jam edhe shumë aktiv në në zërën tim e përkase, po për bënë thjeshtë punimet të cilat i shërben organizimit të, të, të ambjenteve të brëndshme të partijës demokratike. Pra janë thjeshtë punime momentale të cilat Në, nuk kanë lidhje me protestën e 8 janarit? Nuk, uh, absurdisht jo. Ja. Ishte parashikuar të ndothe më herët, pra ishte planifikuar më herët këve prim? Pikrisht, si që dhe e kemi, e kemi transmituar. Ndritja e zëvëndës ambasadorit uh, shtetet bashkurat Amerikës, ditë nësot me nëselin uh, blu, qëfar do të thotë për, uh, për ju? Po, si pas, gjukimi tim, nuk Se kam ka ka informacion, ose... nuk kam informacion për i të bërtetës, dhe duhet të i përmbam informacionat që unë kam, që po? mos transmituar absolutisht asë një ludim që më të bëhet. thjeshtë një takim normal që bënë kryetari partijës me, me, me të gjithë partnerët tanë ndërkomtarë, qoftë ato të ambasadës Amerikanë apë dhe pjesë të të tjera. Uh, Ndërko, Zoti Jogja ju thatë që ju do të vazhdojni si pas edhe gjithë procesit, në fakt që kanë ndjekur Zoti Basha i referohem këtu edhe uh, kuvendit të 18 djetorit, më pas edhim që po bëhen gati, um, projekti për zjedhje e kretarës së gruas, po është ndoshta edhe për zjedhje e kretarit të forumit të rinorë të partijës demokratike. Êshtë një proces që e normalisht në strukturën tuaj të pashqetsuar nga jo që fa ndodhë në fakt nga bështetësit e Zotit Berisha? Matilda, unë pikrisht për këtë arsye ka marrë një dëtyrë, jashtë jash masë e të rëndësishme për të par, para drejtsa ardhë mësë për partijën demokratike dhe pjesa e asaj që më takon që ka të bëjmë me organizimin e partijës demokratike, si që dhe kemi vendosër në kuvendin datës 18. 18, do fillohet në, në gjdo qarkë në kërim në këshillit të koordinimit të strukturave për të bërë rizjetet në partijë në ato vendet ku në ato dekët të cilët janë vakant, pas taj do fillohet pikrisht edhe me, me, me gjithë procesin organizativ të partijës demokratike, kërësisht pas taj, është e pjesa si që dhe keni transmituar ju e Lidhjes Demokratike të Gruas dhe të Forumit të Minorë të Partisë Demokratike, janë pjesë të cilat unë në këto 5-6 vite, ndihem edhe krenar që kam marrë pjesë në në çdo vit, në çdo angazhim mm. timin si koordinator apo si drejtues në disa qarqe për të bërë atë që bën çdo parti normale, kryesisht Partia Demokratike ka bërë më së si miri dhe do ta vazhdoj pikërisht tani që është akoma më e rëndësishme dhe më e nevojshme për këtë që na ndodhi në këto 4-5 muaj, jo për për dëshirën të antarëve të Partisë Demokratike, por për një njësë me cila, si pas gjykemi tim, e, si që njësë, dhe unë njëmi herë të i rikëthehem qëndrimi tim, të njëtin qëndrim do të maj, jo qëndrim për interesa personal të dikujt, qoftë oftë ish kërjetari partisa, po dhe kërjetari aktual, por për interesa të demokratëve shqiptarë, të cilët Atër, kur thoni për interesat të demokratëve shqiptarë, po, ju jeni deputeti zjedhur në qarkun e Kukësit, ju keni shënë uh, edhe atje pra, pa edhe në kuadrë të 31 vjetorit themelimit partiz pa. demokratike në kukës. Ku pa tjetër, në dërë të tjera, jeni shprehur që partiz demokratike nuk ka përqarje. Pra në kuptimin që demokratët duhet jenë bashkë. Pra, uh, duke e lënë më një andoshta dhe këtë konflikta për përbalin që ka Zotin Basha me Zotin Berisha. Kur ju thoni që interesi juaj nuk të tjetë i Zotit Basha apo i Zotit Berisha apo dhe jetë për te, pra për demokratët, në fakt ë, është pikërisht këngër që kriuar me styre që ka interferuar dhe në baza. Ashë në kjo, në bazën e partiz demokratike në Kukës. Ashë në djerë të kantarët aty, të ishkretarët apo, apo kretarët aktual të grup seksioneve të ndryshme të... Partis. Pikrisht, pikrisht, grupin në smëtar, ta jemi në vitë në rrë dhe do të jemi pak direkt me ta, është ajtë grup i cili, e, si pas e, asa që unë kam parë, mm -hmm. po kërkon, si që thashtë në filim të intervjisës, të shkatroj partinë demokratike, sepse pikrisht të njësur për këto interesa personal të një grupimit i cili dhe si që doli sot nga faktet, bër, u bë pjesë të një procesës që ashtu si që njësi, u manipulua dhe, dhe sot në një, një televizion të nderuar, u transmituar gjatë procesi i referendumit për shkarkimin e krujtarit partisë Lusin Basha, ku nga 760 të deklaruar që kanë votuar pro shkarkimit në atë proces, oh. dolen rrëth 196 që kishën votuar, nga të cilët 115 ishin antarë të partisë demokratikët të degës 8, që do të thotë janë rrëth 10% e totalit të votuazve të 24.000 antarve. Pra, nëse marim në në regutresh në proporcion të drejtë, bia përsisht që 10% antarësis ka votuar për shkarkimin në referendu me datës 18. Ka, sa antarë ka partia demokratike? Partia demokratike ka 68.000 antarë, Pra, po të theme i 6 të 10 e Zoti Berisha dhe grupi për rrithë e mëllimin e pretendojnë që janë rrëth 24.000 antarë të cilët kanë votuar për shkarkimin e Zotit pikrish, uh, duke, Basha. Si mund të allogarisim që është pikrish, 10%? Pikrish duke unisë nga kjo, kjo numër. Si, si mund të themi që kjo është pikrish, 10% që i 6 të 8 mjë antarë? Po të jemi transparent antar. dhe të jemi të dretë për drejtë dhe të shumë të gjithë votimin që është bërë në një degë, ku kanë votuar nga 760 të deklaruar që kanë votuar në atë deg pro shkarkimit të, oh. të, të kryetarit Luzim Basha, aty dalin 115 antartë të partijës demokratike që kanë hyrë, kanë votuar dhe kanë kryuar përqesën e votimit të referendumit dhe të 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 është transmituar si sot, edhe da nga sekretar i organizatit dhe janë transmituar edhe uh, gjatë mbajtja se kuvëndit të datës 18, uh, që nuk i verifikojmë do të nëse ishën delegatë dhe se pjesa më ma madhe të kësa diskutoheshin që është shumë të rëndësishme, aksionit politik të ndoshta disa masave kresosh, kresore që do të reflektoheshin në statut për personat cilët janë shpallur në ngrata apo jo, uh, brënda në salën e balatit të kongreseve, si mundet a i që ë e palatit kongreseve, ta dëgjojë dhe të dë votojë, po themi. Atërë, duhet jemi të drejtë pra, për drejtë dhe... Pra, është gjithmonë, janë jan shfashur dhe këto pamje. Uh, po hajde pjesa, të gjemë të vërtetën, kjo është qështje. Kjo është qështje të cilët unë sinqerisht nuk e kuptoj, pse konsumojmë mediatikisht kohë. Sepse nëse i futim historisë të kuvendit një mëdhet, apo transparentës kuvendit të të mëdhet, partia dekomatike ka qenë mjaftë transparente, kur ka thënë ka lezuar emër për emër të gjithë delegatët e partijës demokratike dhe datës 18. Gjithë të cilën nga pjesa tjetër nuk e kam parë, por kjo pjesë nuk me intereson dhe nuk kam dërmen të merë me këtë punë. Si do zhjithë e ngërë që zhjithë e Të lutëm, shof në shofë në shtëpin time, kam bërë një proces, kam qenë transparent, shofë sot që procesi i tjetër nuk është dhe dhe e partijet e mëtë e ka dërënësuar, shofë që është i manipuluar, dhe në rrasin konkret kemi një video rrë 12 orët, cila është tregonë me figurë, personët të cilët shkojnë të votojnë, dhe besoj që nëse jemi në një proces transparente, transparente të këshu botë. Si, si do s'gjithet në gërë që, të dhja palët pretendojnë që uh, në veprimet që kryen janë të drejt legitimit të tyre, bazuar statutit, bazuar uh, kushtetutës së Shqipërisë, e tjere et tjere, dhe um, ndërkohë nuk ka një zgjidhje një të mesme. Zoti Basha vion që ndrojnë se linë në partijës demokratike, thotë jam kuretari, në fakt a i njëhet dheri tani, po themi uh, si uh, de facto apo de juro, nga nga tjetër, Zoti Berisha de facto dhe de juro thotë që është karkuar nga referendumi. Si të të azjidhim këtë ngërqë? A të rezjidhe dhe jure, ju thatë. Si pra... De facto, unë të azjidhon që dhe unë kemë... Po kështë të thotë dhe kështu pra thotë dhe zotë berishë. Dhe në të rrasë... Që edhe dhe jure, dhe de facto, është shkarkuar se është zhvullneti delegatëve, është vullneti antarsisë, po, unë bajtë referendumit të njështë si të të azjidhim. Po të kisha dika që përfajtësën si pjesën tjetër dhe mund të bënim debat, mund të argumentoja dhe mund t nuk, ras... nuk, mm, nuk kam absolutisht asë as problem për të pas debat, sepse debatet bëhen mbi fakte, mbi koherencë dhe mbi zhvillime. Dhe në këtë rast, asë një nga bletimin nëse do ishtë dikushtu, nuk mundet më, në koherencë në koherencën e zhvillime në partin dhe mërati i kemë bas 25 prilet, më hedhë poshtë qëndrimin tim. Dhe për këtë, dhe, dhe kjo është një qëndrim i cili merë argumentat duke të mos qenë pjesë emocionale apo e pjesë militante e një e partisë demokratike. Pra pjesë, unë uh, flasë shumë i qartë dhe në këtë rast mbrojë qëndrimin tim, jo duke qenë pjesë e kryetarëve, pjesë e, e partisë demokratike. Dhe në këtë rast, faktet kanë të rëguar që në zhvillimit e fundit, si që ja kam thënë këtu, njësi gabimisht Levizia, e foltores, pjesa e referendumit, pjesa, pjesa e marës firma dhe pjesa e referendumit për shkarkimi e krytarit. Pra kjo është diçka që unë i di, unë veproj, unë nëmroj, unë jam legitim, unë jam de facto, unë jam de jure, atëherë akum në këtë rrasë nëse është de jure, nëse sot shtrot një pyte, nëse do ketë një trojës partive politika, por do ketë, letë supozëm asë dy, dy muesh kemi zjedhe një det, në një rrath. Cila është partia që mërë takën për të zhvilluar zjedhet, për të prezentuar kandidatin, apo për vazhduar dhe takimet, e, le themi, e, nërmet, nërmet aliatve. Po mirë, atërë, pyrëtja është... Kjo është një përgjigjet nëse ju jeri... ma jebë të kusht, unë kjo është e zidhshme. Së përgjigjet që unë nuk jam kusht e ta jabë këtë përgjigje, ja, por... Ja, përgjigjet është partia demokratikë është Luzim Basha kretarë. Atërë, në që uh, kjo palë është gabim, atërë, që fërë i kushtonë, Zotit Basha, edhe nëse ju, uh, edhe Zotit Basha, apo gjithë grupi i ti më ekipi i ti, më që është me të drejtë, aty ku është, që fërë të bëjë zjedhe? Po pse ju mendoni që partia do funksionojë sipas dëshirave të një grupi nesmëtarë i cili po ka qenë pjesë Po e kanë kushtet pies... e dëruar atëherë një moment. Jo, të lutem, sepse zëvendësimi i anëtarëve. Në shpinë tim e ka rregullat dhe rregullat i kanë përcaktuar statutet dhe kanë përcaktuar anëtarët në zgjedhjet që që zhvilluan pra 6 muaj. Atëherë statutet e grup seksioneve e degëve të Partisë Demokratike do të zgjidhen, pra do të bëhen me zgjedhje, jo thjesht me emërim, mund të jenë provizor, po ndërkohë prap do detyrohesh që të shkosh drejt zgjedjeve. Si do të bëhet kjo? A nuk do të tjetë një proces për ata antarë cilët Zotin Basha i ka shkarkuar dhe ka emruar të tjerë provizor? Po, aty ku ka vende vakantës. Po pra, pra vakans, do të thotë që mund të ketë? Do ketë, aty ku ka vakantës dhe është një proces e cili është në vitin e 4 të, të, të zgjedeve në parti. Pikrish për këte, kërëtari partijës u zgjodhë para 6 muajshë, në partinë demokratike. Dhe në vjem të kësaj, ne kemi pun me analizën e zhjede një sepe sprit dhe me gjithë zhjede që janë në gjdo deg, struktur, drejtu se qop nga seksioni, grup seksioni, apo dhe në tek kryesit e degve të partive në për gjithë uhum. degët e Shqipërisë dhe në diasporë. Zotë Jorgja, falim që ishtë për mua në studion. Falim dhe të ju.